Ishin këto qëndrimet e Partisë Demokratike, të Partisë Socialiste, të faktorët ndërkombëtarë lidhur me çështjen e imuniteteve, ndërkohë që edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, më herët se deputetët demokratë depozitonin në kryesinë e kuvendit edhe nismën e tyre ligjore, nëpërmjet sekretarit për çështjet zgjedhore të kësaj force politike, zotit Ylli Manjani, paraqiten një nismë të tyre, e cila do duhet revizohet tashmë edhe në mënyrë ligjore me propozimet e kësaj force politike. A ka një ndarje në vizion me këtë nismë paraqitur nga Partia Demokratike? Çfarë mund të implementohet, çfarë mund të përmirësohet? Mund këtë një afrim të mundshëm të qëndrimeve dhe me pretendimet që ka paraqitur Partia Socialiste. Dhe ndihmon kjo nisëm luftën kundër korrupsionit edhe përmbushjen në një mënyrë ose në një tjetër edhe të rekomandimeve të kërkuara nga Bashkimi Evropian për marrjen e statusit vendit kandidat. Në studio kam të ftuar pikërisht sekretarin për çështjet zgjedhore në Lëvizjen Socialiste për Integrim, zotin Ylli Manjani. Mirëmbrëma zoti Manjani. Mirëmbrëma. Ju e kishit paralajmëruar edhe një ditë më parë se Partia Demokratike depozitonte nismën e saj në Kuvendin e Shqipërisë. Ishit në dieni të kësaj nisme të deputetëve të Partisë Demokratike? Ka qenë një projekt ligj që ka qarkulluar prej diçka më shumë se 3 vitesh në shumë tryeze. Një projekt ligj që është hartuar me kontributin e Partisë Socialiste gjithashtu. Pra Partia Demokratike dhe Partia Socialiste menjëherë pasi ndryshuan kushtetutën në vitin 2008. Ende pa ofto miqësia, më thojza, ose dashuria e ndryshimeve që ngjizi dhe ndryshimet kushtetuese, krijuan një komision të përbashkët parlamentar për të zgjidhur çështjen e imunitetit. Dhe nga ai komision, nga ai grup parlamentar, në atë kohë në emër të PS-s ka qenë zoti Bufi, dhe në emër të PD-s mos gaboj zoti Rosmajli, ose po kam nuk e di, tani se më vjen, po kam përshtypjen që kjo është dhe në fund të ditës kanë ardhur me një produkt. Ai produkt i cili është regjistruar sot zyrtarisht nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike kryesisht në procedurat parlamentare. Pra ne atë draft e kemi parë, kemi lexuar, e dimë, e njohim shumë mirë, njihet nga shumë ekspertë që merren këtë punë. Euralius dhe Paka e kanë asistuar. Euralius dhe Paka ka shumë kontribus brenda atij drafti. Sigurisht nuk është një draft që duhet i bëjmë oponencën detyrimisht, apo jo? Ajo që mund të them unë është kjo që natyrisht ne nuk e dinim që Partia Demokratike do nxitonte më njëherë pas deklarimit ton të çonte draftin, po kjo nuk ka asnjë xhelozi, është një gjë shumë normale. Partia Demokratike është partia kryesore që qeverisë vendin, ka numra në parlament për të bërë reforma, për të bërë konkrete. Por dhe firmat për depozituar nisën. Eksakt, janë dhe firmat përkatëse dhe për më tepër që kjo çështje është pjesë e agjendës së marrjes së statusit vendit kandidat. Pra në fund të ditës do duhet dëshmuar një seriozitet që vërtet ato që themi do t'i bëjmë realitet apo jo. Pra, pa ditë fare se çfarë bën Partia Demokratike, ne bëm analizën tonë, kemi kohë që e mendojmë të çështje. Dhe pak a shumë kjo çështje luhatet në këtë gjetje kryesore, që kuptojmë njërë ku jemi. E para njërë, kjo çështje e imunitetit duhet trajtuar. Nuk ka më asnjë alibi që jo po bën, jo po ja vlen, jo po s'ja vlen. Është një çështje që kërkon zgjidhje tashmë. Pik. Me të drejtë pa të drejtë, për të mirë apo për të keq, kjo është një diskutim i mbaruar. Dhe ky është momenti. Dhe ky është momenti sepse arsyeja dytë është që është sepse kjo është një çështje që thash edhe pak më parë, është pjesë e 12 rekomandimeve për marrjen e statusit vendit kandidat. Dhe kjo duhet mbyll se s'bën me çdo kusht. Dhe u bën dy arsye. E treta, kemi analizuar të gjitha qëndrimet publike deri sot me për këtë çështje. Jemi munduar ta zhveshim nga retorika politike dhe kemi kuptuar që pavarësisht te kalimeve në deklarim, kuptojmë që të gjithë partitë politike shprehin një farë vullneti për të bërë diçka në këtë çështje. Pra ka një farë, po themi, gatishmërie. Tjetër gjë se kush fshihet më shumë dhe kush fshihet më pak rreth çështjeve që në fakt nuk kanë lidhje me imunitetin. Dhe kush krijon alibin? Fjale për mendur sot nga kreu socialistët i Rama. Po pra, po, dhe thelbi gjë se është kjo që në fund të ditës, të gjithë papërjashtim konsumojnë shumë propagandë dhe nuk merren fare me imunitetin. Pra, në vend që të merren me çështjen, haçi ta zgjidhim imunitetin, thonë, po jo, po qeveria është e korruptuar. Ç'është kjo? Kjo është retorik, nuk ka lidhje. Ose në vend që të krijosh një zgjidhje konkrete që unë po tisha opozita do ta nxisja, pra po tisha një opozitë normale, opozita do duhet ta kërkonte si instrument legal e para, do të ishte shumë më interesuar se sa qeveria. Unë prandaj u pyeta për momentin, a ishte ky momenti sepse për Partinë Socialiste mund të jetë koha e duhur, po e shoqëruar jo me kushtet e duhura. Do vim vetë te kushtet e Partisë Socialiste, po shikojmë ku jemi njëherë. Pse është domosdoshme kjo situatë? Dhe mënyra se si adresohet, pra. Partia Socialiste fillimisht ngriti një shqetësim që nuk bëhet pa ndryshime kushtetuese, sigurisht që nuk bëhet pa ndryshime kushtetuese, ja ku kemi ardhur në një pikë. Pra një arsye e katërt që gjithë mendojmë që kjo punë bëhet me ndryshime kushtetuese.
Do ishte mirë që të ishin zgjidhur brenda ndryshimeve kushtetuese të para, sepse për konstitucionalizmin kjo nuk është një ngjarje e mirë, jemi realist. Ka edhe një disavantazh, një kushtetutë prej 12 vjetësh, a diçka më shumë, i bie që të preket 3 herë. Apo jo. Nuk është gjë normale, megjithatë kur nuk është problemi kushtetues, kanë përshtypur, është problemi i politikës. Pra duhet ta zgjidhim këtë çështje. Duke pas parasysh që Partia Socialiste në përgjithësi disa deputetë të saj kanë ngritë edhe shqetësimin e mbrojtjes së deputetëve nga shantazhi i pushtetit, është edhe ky diskutim. Pra në gjitha këto, në vetvete ne i analizuam, i kemi analizuar dhe kemi arritur në një konkluzion fare të thjeshtë. Që? Që është. Kushdo që është politikan të vend, dhe që ka mandat përfaqësues, nuk duhet ketë asnjë lloj imuniteti. Që do të thotë? As nga ndjeka penale, çdo thotë ndjeka penale. Që prokuror ti je subjekt i hetushëm, i gjurmushëm, i detektushëm, mund të akuzohesh, pra thirrësh dhe ngrihet akuzë ndaj teje, pa që në nevojshme që të marrësh leje praktikisht nga parlamenti për ta bërë këtë punë. Ke para, po ne shkojmë dhe më tej se sa kaq. Dhe themi që madje edhe mund të arrestohesh ose të merren masa sigurimi ndaj teje, pavarësisht se je politikan apo deputet, pa që në nevojshme që të shprehet parlamenti për ty. Okej. Ky është varianti maksimalist që ne mund bëjmë. Dhe këtë e ka Holanda, si formulë, ka nësa kemi parë në përgjithësisht në vendet e ultët e Europës, e praktikojnë të, po dhe edhe vendet e common law, që vinë nga Britania, nuk sugjerojnë mbrojtje maksimale imunitare. Pra, modele ka plot, po le ta lëmë teorinë e modeleve, marim, jemi në kushtet konkrete në Shqipëri. Pra, kjo është standardi nëmër një, që unë anonçova. Dhe që këtu jemi përputhshëm plotësisht dhe me nismën e depozituar tashmë nga deputetët e Partisë Demokratike. Jo, do vim, këtu kemi dallime. E pra, ka një pikë dallimi. Por ai po të shpjegoj çfarë më në njëherë, parimi. Pra zgjidhja e kësaj çështje, duke marrë parasysh gjithë këto probleme, gjithë këto konsiderata të larta, duke pas parasysh faktin që të gjithë për gjithçka fajsojnë politikën, me të drejtë apo pa të drejtë, atëherë politika ja ka borx. Ja ka borx. Këtij opinioni, qoftë dhe perceptim, duke heqë alibin apo të vërtetën, duke heqë fare dorë nga imuniteti dhe duke qenë subjekt si gjithë qytetarët e tjerë. Përderisa populli që të voton ty nuk ka imunitet, nuk ka shans që ti që përfaqëson popullin të jesh më i mirë se sa. Pra kjo krijon barazi për paraligjit. Barazi për paraligjit maksimale. Kjo është qasja maksimaliste. E dyta, do të kemi një marak. Ne e kemi shpreh dhe përgjithsisht ky marak ekziston edhe në grupimet e tjera politike dhe në gjitha ekspertët që diskutojnë për këtë çështje. Çështja e imunitetit të gjyqtarëve. Ne jemi që gjyqtarët duhet ta gëzojnë imunitetin. Duhet ta gëzojnë imunitetin. Dhe kur e them këtë, unë e di shumë mirë se çfarë perceptimi ka për gjykatësit. Unë e di shumë mirë që ka njerëz që sot vuajnë nga vendimet e gabuara të gjykatësve. Unë e di shumë mirë që niveli profesional i disa gjykatësve në Shqipëri nuk është aty ku duhet. Unë e di shumë mirë se çfarë mendohet për në tërësi për performancën e gjyqësorë në Shqipëri. Pas me të vogël disa, ashtu siç e dimë gjithë, ne nuk kemi këtë. Dhe nuk është vetëm çështje perceptimi, është çështje realiteti. Mirë, por çfarë ndodh? Kur diskutojmë për çështjen e mbrojtjes e krijimit të një pushteti gjyqësor pavarë, ne duhet të abstrahohemi nga këto gjëra, sepse imuniteti nuk ka për të ne zgjidhur gjërat me magji. Nga ana tjetër, nëse ne e heqim. Kjo vlen për politikanët, ëh? Patjetër, por tani kam hallin e pjesës shtetërore, politikanët për këtë punë janë për të bërë gam-gam. Politikanët janë pushtetin, flasim për shtetin. Tek shteti s'ka më toleranca. Tek shteti ka një logjikë tjetër që shumë më e ftohtë dhe duhet ta tejkalojmë emocionin e ditës. Sepse vërtet mund të kemi disa gjyqtarë të pa që nuk performojnë mirë, sipas këtyre problemeve që shtrova, por kjo nuk do të thotë që s'do të kemi nesër të mirë gjyqtarët. Dhe kushti numër 1 që gjyqtari të ekzistojë, të mbrojë shtetin, të punojë për shtetin dhe të jap drejtësi është jetë i pavarur. Dhe në qëfë se ne a heqim imunitetin, atër politika që ka ndorë policin, prokurorin, podeshëti, ka ndorë pushtetin, ka ndorë qeverin, mund t'i bëj shantazh kujtdo. Ne mërët imunitetit. Ose duke mos pas imunitet, ja bën shumë më lehtësi. Ndërsa imuniteti krijon një barierë, të paktën për të mbrojtur, për t'i dhënë disa garanci më shumë këtij zyrtari që është shumë fragjil, është shumë vulnerabël krahas presioneve politike. Këtu ndaheni me nismën e Partisë Demokratike. Jo, tani edhe Partia Demokratike nuk është për ta heqë imunitetin plotësisht për gjyqtarët. Për gjyqtarët, pavarësisht retorikave që thuhet, dhe Partia Socialiste në sakun kuptoj nuk e ka. Këtu flisnim për deklarata jo publike, sepse në deklaratat publike dhe nismën e dorëzuar është heqje imunitetit gjyqtarëve. Jo, nisma e dorëzuar tani e Partisë Demokratike i barazon të gjithë, i kufizon të gjithë, edhe politikanët edhe gjyqtarët, pikërisht. Ne dallojmë në këtë pikë që ne themi që për politikanët nuk duhet të ketë fare imunitet, as ndaj arrestimit. As ndaj kontrollit banesave. Nuk e ka gjetë asgjë e të keqe. Qeverinë e re, shtetin e ri të Kosovës,
ku e uleksi bastis shpin e ministrit, zyren e ministrit, asin gjithë keqes. Po edhe kjo, me ditin arsyetim që përdojrë për gjyqtarët, mund tjetë një vegël në duart e politikës për të sulmuar kundërshtarin. Të lutem, po flas për ministrin, jo për gjyqtarin. Jo, është një situatë tjetër. E pra e, po si në rast në gjyqtarit që u shprehet që e ka si një mjet mbrojtës ndaj zhvillimit presioni politik, kjo mund të vlej, po mendet ministrin, po mos ende për deputetët. Kush e pret presionin politik? Dhe deputetët e opozitës. Jo, nuk u flas vetëm për ministrin, por edhe për deputetët. Po flas për politikanin, ministri, deputeti, njerëz që janë merren me politik, nuk kanë pse të kenë frikë nga një opozitar po. Jo nga ligji, po nuk ket frikë nga një opozitar që shkel ligjin do ket frikë patjetër. Një njëri që merret me politikë, dhe që shkel ligjet duhet të ketë frikë, sepse kjo është qëllimi të ketë frikë. Sepse në këtë vend është vrarë frika. Frikë nga ligji, por jo nga shantazhi. Frikë nga ligji, por çdo të thon shantazh. Shantazhi bëhet dhe me imunitet, sepse kam dëgjuar edhe këtë teorinë që po hoqë imunitetin apo shantazh. Dhe meqense Berisha flet poshtë përpjet, kjo është argumenti që përdor kryesisht PS-ja ose analist pranë PS-s. Meqense Berisha shantazhon deputetët e PS-s në parlament, që nuk është shantazh, s'kan pas shantazh akoma. Shantazhi ka tjera linje, po çfarë si ka? E lëm dhe këtë. Një qeveri mund të bëjë shantazh si duash. Do të thonë, cili do që vendos të shkel ligjin në këtë vend apo në çdo vend nuk merr leje, nuk ka imunitet, nuk fit për imunitet. Kjo është një histori tjetër. Pra ne them mos i ngatrojmë gjërat. Gjërat janë të thjeshta në fillim. Pra, këtu është fjala për një perceptim, është edhe fjala edhe për një realitet. Kush është realiteti? Prokuroria shqiptare për mua me pa të drejtë. Për mua me pa të drejtë, po çfarë si ka? Ky është fakti. Ka legjitimuar një qendrim publik tashmë prej vitesh që nuk është e lirë të hetoj krimin e korrupsionit ndaj zyrtarëve për shkak të imunitetit. Ky është qendrim zyrtar. Është qendrim që është adoptuar edhe nga ndërkombëtarët dhe ne na vjen sot në agjendën politike që shtrohet për zgjidhje. Ky është një vërtet. Teknikisht mund të jetë një vërtet. Pse? Sepse hetimi i krimit korrupsionit nuk është si vrasja. Po të marr dy ngjarje ekstreme. Vrasja është një ngjarje faktike që provohet disi, apo jo, sepse ke një viktim, ke një vendngjarje, ke një gzhoj, ke një pra, është e kqyrshme, si më thonë, është e provueshme. Ka provë materiale, ka provë të tjera. Kurse korrupsioni është një krim që fillon në një çast të caktuar që nga mendimi dhe derisa të ekzekutohet do kohë. E përpasoj, ai që e gjurmon këtë, do edhe ai kohën e vet. Pra institucioni që e gjurmon për ta kapë me provë dorë, si thonë, me presh dorë, në flagrancë, derisa të shkosh tek flagranca, kërkon kohë dhe kërkon veprime hetimore të programuara. Dhe në qoftë se për këto veprime hetimore, personi ka imunitet, pra ndalon prokurorin ose policin që të hetoj dhe të filloj gjurmimin, atëherë këto është pa mundër të hetohet korupcioni. Dhe ne themit, pra ne duhet heqë imunitetin që të lejojmë hetimin dhe gjurmimin që në kohë, të përgjohet telefonit, vendosën këto mjetet e teknikës. Kur ka indici pra dyshime, pa diskutim, me... të gjitha. Pas një preashtim. Këtu tani, këtu ne themi që jemi në qasje maksimaliste, kurse versioni që i ka depozituar për dhe, është qasje minimaliste. Po. Nuk është, së është një re, është e re, pa diskutim, cila do të qoftë variante triumfus, thash edhe njërë, për imunitetin, tash më ka ardhë koha për të pas një zgjidhje, por është një qasje minimaliste që ka zgjidhë për dhe, ndoshta edhe taktikisht, se duhet ta kuptojmë edhe situatën ku jemi, për të josh Partinë Socialiste që të vitë votoj draftin që ka përgatit vetë, ma në fundfare. Dhe me qenë se ne themi që është çelë këtë diskutim, ata zgjidhim një herë mirë, në një variant maksimalist, nuk ka pse të kemi frikë, të gjitha diskutimet për fobinë që ky do na fusë në burg, ai do na shantazhojë etj. Janë diskutime që mund të ndodhin në çdo rast. Nga çfarë çëndon nga kjo ide maksimaliste Partia Demokratike për ta kuptuar më qartë? Nuk e di, ndoshta. Jo, flas, pse është më minimaliste se sa kërkesa juaj? Sepse drafti që ka paraqitur Partia Demokratike zyrtarisht është hartuar në fakt me kontributin e Partisë Socialiste. Okej. Dhe ndoshta, kjo është argumenti që politikisht Partia Demokratike thotë që, okay, ky është drafti që kemi bërë bashkë, pse s'vjen ta votosh? Kjo është, është një qasje minimaliste taktike për të ftuar Partinë Socialiste. Dhe për ta bërë të mundur, sepse ka dhe një qendrim për Partia Socialiste, ka disa qendrime që unë do t'i prek me radhë, vetëm një moment për të mos e larguar idenë. Ju përmendët pretendimet e prokurorisë lidhur me faktin se shpeshherë imuniteti ka penguar hetimet për çështjet e korrupsionit. Në raportin që ka dhënë edhe prokuroria e përgjithshme, zonja Ina Rama, ka përmendur faktin se sa vështirë ka prokuroria të bëjë hetime edhe për gjyqtarët në rastet kur ka dyshime, sepse është imuniteti që i mbron. Kjo vlen edhe për gjyqtar që nuk dënojnë kolegët e tyre dhe kështu me radhë. Pra edhe në këtë rast nuk se kemi ndihmuar. Jo, ndihmojmë sepse duke ja kufizuar imunitetin gjyqtarit, ne lejojmë prokurorin që të kryejë këto veprime. Paksën veprimet e pra, derisa të shkojë te ngritja e akuzës, prokuroria ka shumë punë për të bërë, dhe është legjitime tash më të bëjë. Dhe kaq kufizimi imuniteti i mjafton për të realizuar këtë volum pune. Sepse
Një nga risit që ne sjellim në propozimin tonë është kjo që ne mendojmë që kushtetuta preket minimalisht. Por me efektet i ka maksimale, por preket minimalisht. Do të thotë, ne themi që në tekstin e kushtetutës ti heqim sa më shumë gjithë të mundur këto fjale që kanë bëjmë në imunitetin. Duke çliruar kushtetutën dhe konstitucionalizmin nga debati politik dhe nga çështja e funksionimit të institucioneve. Dhe gjitha këto çështje transferohen në mënyrë të logjikshme tek ligji procedural penal, po, që është Bibla e hedhimit penal. Siç e kam dhënë në fakt. Pra ne janë bërë dy nisma aty. Një nismën e shoh, është nisma juaj. Dhe një për ndryshimet në kodin e procedurës penale. Po. Dhe duhet marrim të kjo e dyta. Që nenin e parë të ati projekti që ne propozojmë të definojmë ndjekën penale, sepse ne e përdorim shpesht imunitet ndaj ndjekës penale, pas kush nuk e di ç'është ndjekja penale. Sepse po të ishte bërë kjo definicion, që më herët, ndoshta do ishin zgjidhë ca probleme. Dhe këtu, pra, dhe këtu janë ndryshimet, po e shoh, disa ndryshime në kodin e procedurës penale të Republikës së Shqipërisë dhe ndryshime në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo e plotëson panoramën legale të imunitetit në Shqipëri. Dhe pikërisht në ndryshimet në kodin e procedurës penale, pika 1A është ndjekja penale, është faza e procedimit penal që zhvillohet në ngarkim të pandehurit nga momenti i ngritjes akuzës deri në gjykimin përfundimtar. Gjua teknike më shpjegon pak më thjesht. Ç'do të thotë? Për të akuzuar dikë, duhet të kesh ca prova paraprake. Okej. Dhe për të arritur në konkluzionin që të akuzosh dikë, duhet të kesh bërë disa veprime. Deri më sot, këto veprime të para ngritjes akuzës, për personat me imunitet kanë qenë të palejueshme. Pamundura, po. Për mua interpretimi i gabuar, por çon sikur kanë qenë të pamundura. Tani ne themi duke ja kufizuar imunitetin gjyqtarëve dhe duke ja heqë politikës fare, po jemi të gjyqtarët, derisa të vishte ngritja e akuzës, prokuroria ka punë sa dush për të bërë. Ka veprime hetimore, ka pyetje personash, ka ngritje, domethënë mund të bëj veprime gjurmimi nëpërmjet policisë gjyqësore, mund të vej pse jo edhe regjim përgjimi, nëse duhet për të arritur deri tek prova përkatëse. Dhe kur krijon një dosje paraprake me bindjen që X apo Y gjyqtar duhet akuzuar, atëherë bën kërkesën formalisht për të lejuar akuzën, pra për të lejuar ndjekjen penale. Aq imuniteti i kufizuar mund ta pengoj edhe në pasjen e një nuk kam asgjë sepse gjëra bëhen fakt, bëhen automatike. Okay. Domethënë, kështu që përballë pra, këtyre ligjërisht apo qoftë parlamenti për gjyqtarët nuk mund bëj një akt. Nuk mund bëj një akt sepse do merrte një përgjegjësi shumë të madhe. Eksakt. Pra ky është kufizimi i imunitetit. Okay. Kurse për politikanët bëhet e thjesht, nuk kam nevojë për leje fare, themi ne. Vazhdo punën si për gjithë të tjerë. Zoti Manjani, ju kishte Lëvizja Socialiste për Integrim kishte një ide të sajën me këto ndryshime të vogla që ne i paraqitim të vogla. Ndryshime janë thelbësore xhanëm sepse prekin kushtetutën me Partinë Demokratike. Ka një moment procedurial, në këtë nisëm një firmë ka dhënë edhe një deputet i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Tavo. Ka ndonjë moment u që krijon? Jo, nuk ka. Shiko, ka një problem. Nisma për të rishikuar kushtetutën kërkon 1/5 e deputetëve, të cilën Lëvizja Socialiste për Integrim nuk e ka. Në këto kushte, trimi i mirë thonë më shumë shok shumë, nuk, të gjyra nuk bëhen vetëm, sepse e para njerë, ne nuk mund të marrë maturësinë që jemi më të mençurit, e dyta, ne edhe kaq sa kemi ardhë, mendoj që është një lajm shumë i mirë, sepse të paktën shërbyem për diçka, shërbyem për të nxit një debat. Dhe për fatin e mirë, pas atij deklarimit tonë, sot procedura është parlamentare. Dhe nuk është arritje e vogël, ti jemi realist. Sigurisht, do është vendosur data e votimit. Ka hyrë në procedurë parlamentare. Edhe data e shqyrtimit dhe diskutimit. Dhe në këtë pikë të gjitha këto ide që ne diskutojmë, tani do gjejmë taktikë, po gjejmë taktikën procedurale, do thotë sigurisht që ne do hyjmë brenda një nisme, brenda nismës. Dhe ku mund të diskutoni? Dhe këtu brenda asaj, brenda asaj nismës së madhe, ne mund t'japim një variant alternativë, është një mënyrë tjetër është që ne të diskutojmë paraprakisht. Pra, asgjë nuk është e përfunduar dhe dhënë një herë vetëm mandat 2021 ka 20-21 ka dhe një shqyrtim ekspert konstitucionalist. Ka shumë hapësira procedura parlamentare për t'i bërë të mundur shqyrtimin e këtyre ideve. Thashë edhe njëherë, ne nuk kemi hyrë në këtë logjikë për të vuajtur kushte, sepse fundi i historisë është kjo. Cilado që zgjidha imunitetin në Shqipëri e ka marrë drejtimin e zgjidhjes, po me qenë se e ka marrë, ne themi për eficiencë ta bëjmë variantin maksimal dhe ta shuajmë një herë e mirë nga Zoti Manjani, po. Të bëjmë një higjienë të memorisë të gabuar të politikës në këtë vend dhe të ecim përpara. Megjithëse nuk kemi parë asnjëherë ndëshkime të zyrtarëve të paktën sa herë ka patur akuzat për korrupsion. Te që malibit, e tani nisim nga këtu. Do duhet ndalem pak në momentet politike të kësaj çështje të paktën që kanë ardhur në formën e reagimeve të opozitës. Në radh parë kreu socialist Edi Rama sot u shprehur për një kusht të rëndësishëm, që kjo nisëm të miratohet në kuvendin e Shqipërisë, do duhet që të bashkëshoqërohet patjetër me një sër nismash të tjera në kuadër të sistemit të drejtësisë. Përshtypja ime është që të gjithë këtë taktikisht zoti Rama po përpiqet ta lidh me zgjedhjen e prokurorit të ri të përgjithshëm apo me zgjedhjen e drejtorit të Shqipërisë Informative Shtetërore. Në fakt e nis që nga maja e piramidës shtetërore që nga presidenti i Republikës, mënyra e zgjedhjes. Po këtu dhe ka hedhë dhe idenë e emërimit gjykatës së gjykatës lartë për gjithë të zyrtarët, emërimit 3/5.
Kjo është formula të paktën që kanë hedhur. Përderisa shkarkimi shpret bëhet në 2/3. Po pra, tani e gjitha kjo un nuk dua të komentoj në mënyrë pejorative sepse kam ca kohë që sinqerisht dua që të koagulojmë diçka të tecim përpara. Sepse në fakt në thelbin e vet këto lloj propozimesh nuk janë reformë, janë bllokim. Nuk zgjidhnesh 22 vjet kemi në Shqipëri që ne diskutojmë se kush e mron kë dhe me çfarë shumice. Dhe humbim kohë të çmuar për të marrë me performancën e institucionit. Se nuk është garantuese shumica me cilën jo, nuk është garantuese. Miratohen dekretet e presidentit për emërimin e gjykatës lartë dhe kushtetuese. Sepse ka shumë gjasa që duke rrit shumicat, duke rrit kërkesat për shumica në vendimmarrje, ka mundësi të rritet sasia e pykave që hyn në sistem. Dhe kjo nuk është normale, ta themi troç se kshu është drejtë e morë. Por kjo thjeshton dhe hyrjen në sistem të atyre që janë lehtësisht më pas të Por të paktën ka një gjë. Në Shqipëri ka ardhur koha të kalojmë tek hapi cilësor, të merremi me performancën e institucioneve. Sepse nuk na ka ardhur keqja në mënyrën se si janë zgjedh njerëzit në funksione drejtuese, por na ka ardhur keqja sepse pasi janë zgjedh kanë bërë si kapetai, janë gjithë kapetan. Dhe ky është një problem shumë i madh. Dhe kjo nuk vjen fare me mënyrën e zgjedhjes. E me qira fjala, të gjitha ato që ka zgjedhë kjo mazhoronse, ose shumica që ka zgjedhë Partia Demokratike, i shërben me besnikëri Partisë Socialiste. Raste nga praktika kemi pafund për këtë çështje. Dhe kjo nuk ka lidhje fare me kush e zgjedh dhe pse dhe si e zgjedh. Tu problemi është çfarë do bëjmë me institucionet e këtij shteti. Dhe në qoftë se këtu Partia Socialiste apo kushdo tjetër ka reforma të thella për të bërë, ne jemi gati të bashkojmë gjitha idetë tona që kemi me këtë punë. Kemi 22 vjet që merremi me emrin e prokurorit përgjithshëm. Është e kam thënë dhe herë tjetër ta vazhdoj ta them. Është nga njëri skandal tek tjetri shkojmë, nga njëri problem tek tjetri dhe nuk na përmirësohet hetimi penal. Pse? E dini pse? Sepse në Shqipëri është duk hetimi. Në Shqipëri nuk hetohet. Cilësia e hetimit në Shqipëri për një arsye apo për një tjetër. Se është problemi prokurorisë, integriteti i vetë institucionit. Jo, është problemi se nuk po mendojmë se si ta ndërtojmë prokurorinë. Sepse duke zgjedhë emrin e prokurorit, bim rahat ca kohë, pastaj e shajm pas ca kohësh dhe nuk merremi me thelbin e problemit. Prokurori është një aktor i cili shkon në gjyq dhe përpiqet të argumentojë fajsinë e dikujt tjetër. Por që ta bëj këtë është një ushtri e madhe hetusish, të cilët duhet bëjë një punë profesionale dhe korrekte. Kush merret me punën e këtyre? Askush. Po të garantoj që askush. Profesioni hetusit. Madje kur bëhen kontrolle, palët akuzojnë njëra tjetrën. Profesioni hetusit në Shqipëri është zhdukur, është shuar. Hetusin presupozohet që do ta bëj polici. Me gjithë respektin. Është problemi i sistemit, i ligjit, i integritetit të personave që janë, i kontrollit të është kompleks, tashmë është bërë kompleks, por në fakt në radhë parë është qasje zgjedhja e gabuar e sistemit. Zgjedhja e sistemit, përgjithsisht me polici gjyqësore që vjen nga drejtësia italiane, nuk ka qenë e ngjitshme në Shqipëri. Ne kemi pas përvoja edhe të tjera në Shqipëri që kanë funksionuar. Hetusi ka qenë profesion, tjetër gjë emri politik, por ka qenë profesion dhe ne duhet i marrim më të mirën që ka qenë. Ka qenë një sistem karriere i graduar, apo jo, ishte i përgjegjës, person përgjegjës. Dhe në Shqipëri ka humbur përgjegjësia e hetimit. Dhe në qoftë se dosja hetimore me prova të vjen me cop-cop, të vjen e paplot, nuk ka çfarë të bëjë prokurori. Prokurori nuk ka aftësi magjike. Ti je realist. Kështu është situata. Dhe prokurori i përgjegjshëm nuk është njëri që fut njerëz në burg. Po është një menaxher, është një drejtues institucioni, është një njeri që jep një imazh publik institucioni sepse përfaqëson popullin fund-fundit, pra përfaqëson akuzën në emër të shqiptarëve ngjitur në akuzës. Dhe është njëri i cili është një menaxher i zoti, apo menaxhera, nuk ka rëndësi, por nuk është njëri që ne e konceptojmë që këtë futë në burg. S'të bëm do gjë për vërë. A të është dhe manjani, me këtë arsë të tim, po. Në qofë se duham të merimi me reforma, jo Rama, po kush do isha i gatshëm të hyja unë dhe gjithë grupi që kemi ne juristëve në Revizion Socialiste për Integrim, me shumë integritet ju garantoj, që mendojmë për këto punë, jemi gati të hymë reformave të thella. Po nuk është reformë thellë që të emërojmë tani gjyqtarin e gjykatës lartë, por prokurorin e përgjithshëm me 3/5. Kjo mund të ishte si një element garantues në kuadrin ku vetë Partia Socialiste nëpërmjet zërave të ndryshëm brenda saj ka cilësuar deri një grushteti. Cili është grushteti? Heqen e imunitetit pikrisht në këtë moment. Në një moment kur majoranca ka kapur sipas saj pushtetet të rëndësishme dhe institucionet ja kushtetuese. Me dorën e tij zoti Rama. Po ky është fakt. Ja ka dhënë, po ky është fakt. Në vitin 2008, duke ndryshuar kushtetutën. Dhe këtë gabim zot Rama nuk duhet të bëj. Rama sot do pikërisht sepse nuk dua të bëj të njëjtin gabim. Dhe majorancës drejtën për të zgjedhur kryetarin e shtetit me 71 vota. Dakor? Majorancës, jo detyrimisht Partisë Demokratike. I dha majorancës të drejtën për të propozuar dhe për të mbështetur prokurorin e përgjithshëm me një ligj i cili është dhënë në 28 dhjetor
të 2008 është dhënë konsensus nga Partia Socialiste për një ligj shumë problematik për prokurorinë me qira fjale. Kam qenë shumë kritik me Partinë Socialiste për këtë punë, që në kohën ku kontribuoja me Partinë Socialiste dhe vazhdoj të jem kritik. Dhe sot nuk mund të thotë Edi Rama, askush, edhe askush tjetër rreth rrotull Partisë Socialiste, që po ja merr prokurorin ku diun kush po ja merr prokurorin. Sepse ai ligji që kanë bërë ata. Por e pra pikërisht ky ligj që kanë bërë. Pra ekziston risku. Jo, pra nuk, nuk ka risk, nuk ka risk. Sipas atij ligji, ose duan seru këto gjëra se thon se ca fjalë dhe nuk. Kto është problemi? Ashtu. Sipas atij ligji, ai ligj ka një gjë që e zhvesh politizimin e prokurorit të përgjithshëm, emërimit të prokurorit të përgjithshëm në kritere teknike. Që ti jesh prokuror i përgjithshëm, duhet të kesh 10 ditë punë prokurori për shembull, thotë ai ligj. Po. Dhe nëse kushdo sot që është në trupën e prokurorisë shqiptare, pas ka sjellje politike, ai smeriton të jetë prokuror, jo prokuror i përgjithshëm. Dhe nëse ka burra dhe gra në Partinë Socialiste që kanë gisht për të treguar kush prokurori shërben Partisë Demokratike ta bëjnë sot, mos të presin kur të bëhet prokuror i përgjithshëm. Që të jemi të sinqertë. Në fakt, sipas Partisë Socialiste, problemi ndodh në momentin që ta bën sot të nxjerrin listën. Pra nuk është problemi i emrimit. Sa herë ne e dimë që shumë krerë në sonë kushtetuese kanë ardhur me konsensus për bashkë në Spalvë. Atë jo, jo. E ka pasur një bindje të plot. Kush nga marrin sot database-in e gjithë prokurorëve të shtetit? Kush nga ato prokuror ka mbi 10 vjet punë dhe Partia Socialiste i vënë gishtin që është shërbëtori i Sali Berishës? Ta thot sot. Ti jeta sinqert do ta sqarojmë të punë. Nëse ka ndonjë gjë. Përndryshe, nëse pastaj do fillojmë të deklarata që unë stjap këtë imunitet konsensusin këtu, që ti të më japësh prokurorin atje, këta janë cubliqe. Kjo nuk është kjo nuk është reform, nuk është. Ka dhe një pretendim që shkon më tej nga Zoti Rama sot, që pikërisht me këtë nisëm, të nisur kaq shpejt edhe që kërkon të miratohet brenda një kohe kaq shumë të shkurtër, ka nevojë për një diskutim shumë të gjerë, Partia Demokratike dhe majoranca po ndërton alibin e dështimit marrjes statusit. Kjo është një tezë tjetër pastaj. E dëgjova edhe këtë dhe në fakt fillova të qesh sepse problemi është këtu, çështja e imunitetit duhet zgjidhur. Dhe nëse koha që ka mbetur për zgjidhje quhet e shkurtër, dhe po ta krahasoj me kohën që është bë, janë bën ndryshimet kushtetuese, Zoti Rama ka dy alternative, ose do ta ndryshoj kushtetutën për një kohë edhe më të shkurtër se hera e parë, dhe do përgjinishtoj çka thon sot, ose pastaj do duhet marrë një far kosto, që ky nuk do të hiqet imuniteti dhe në çfarë do bëj? Do ta djegim statusin sepse nuk do opozita ta marrë. Tani rrugë tjetër nuk ka. Fjalët kanë një kuptim. Një arnim i kushtetutës do të kishte kosto shumë të lartë. Ndryshime në kohë kaq të shpejt pa shqyrtime të gjëra me grupet e interesit. Tani një minutë. Pa një reformë në drejtësi. Kjo pjesë, po më fal, kë pengoj, sepse ka një problem. Dëgjova edhe zotin Xhafa që ka s'ka kohë. Tani më fal, nga viti 2008 kur u mbrolla i komisionit parlamentar dhe deri në sot vitin 2012 nuk kishte kohë. Se këtë skuptoj unë. Po ka ndryshuar konteksti. Çfarë cili konteksti? Tashmë që zgjidhet një president Republikës sipas Partisë Socialiste në formë të një anshme. Po pse s'u bë Bamir Topi? Dakor, iku ky. Ky që i ka presidenti keq. A këtë nuk e di. Pse palët shprehin vullnete dhe nuk kishin nisma konkrete. Janë, jemi të logjika e retorikës, dhe nuk të po përpiqem të them. Nëse do nisim me retorik nuk marron diskutimi kurrë. Ne themi që ka shqetësim kuazi real, po ka një shqetësim që lidhet me axhendën e shtetit. Dhe këtë ne nuk mundi ngatrojmë gjërat. Shqetësimet politike nuk i zgjidh dot çështja e imunitetit. Sigurisht diskutimi për imunitetin nuk do ta bëj dot, nuk ka për të arritur askush që socialistët pëlqejnë Sali Berishën, nuk ka për të ndodhur. As demokratët pëlqejnë Edi Ramën. Këto janë diskutime që nuk kanë lidhje me imunitetin. Por nëse duam edhe një herë të dëshmojmë sado pak kulturë shtetërore dhe konstitucionaliste në këtë vend, duhet mësohemi të ndajmë gjërat. Pra ka kohë për Jus Dimanjani. Kjo kohë është e mjaftueshme për të bërë ndryshimin kushtetues? Kjo kohë është e mjaftueshme, jo vetëm për të bërë këtë ndryshim, sepse ajo që themin edhe këtë shqetësim e kemi trajtuar. Pra ne jemi për prekje minimale të kushtetutës, me natyrë abrogative ose me natyrë shfuqizuese. Për sa kohë që ti nuk sjell gjëra të reja në kushtetutë, por vetëm heq nga kushtetuta, nuk është ndonjë problem i madh kohë. Dhe në këtë sens ne jemi për prandaj ndik shfuqizimi tek pjesa më madhe e kushtetutës. Ne shfuqizuese dhe e çlirojmë kushtetutën nga ky debat. Madje ne jemi edhe për një arsye, edhe për një çështje tjetër. Që nuk është shkruar aty, jemi gati ta propozojmë. Që meqense preket kushtetuta, le të heqim dhe sistemin zgjedhor nga kushtetuta, sepse është një çështje thellësisht politike dhe nuk ka punë kushtetuta me këtë punë. Ka plot kushtetuta në Evropë. Ne kishim dhe futëm, sepse donin të jepin garanci, po dhe nëse rrin brenda kodit zgjedhor me 3/5, po pra edhe 3/5 janë goxha. Edhe kodi zgjedhor me 3/5 dhe 4 vota janë goxha. Nuk ndryshohet kjo, ne po e shohim, po heqim picirin për 84 votë. Ç'a kuptimi ka ta kesh me 93? Kështu që në këtë sens them që edhe për pragmatizëm politik, por edhe për të shpëtuar kushtetutën nga politizimi të skajshëm,
sepse për fatin ton të keq ne kemi gjithçka politike, për të mirë apo për të keq ky është realiteti, atëherë ne duhet ta shpëtojmë kushtetutën, parimet e përgjithshme të funksionimit të shtetit, mënyrën se si ndërtohen pushtetet në këtë vend, nga debate politike shtërë, zgjedhjet 1, imuniteti 2, çështjet e luftës kundër krimit të thash, nuk janë detyrimisht lidhura me kushtetutën. Janë çështjet menaxhimit politik të cilët ne dështojmë. Masollët natyrshëm bisedën edhe tek një pikë tjetër e rëndësishme, meqense po flasim për nisma ligjore, të cilat kanë deadline-a fatet të përcaktuara qartë edhe në funksion të marrjes së statusit. Do të propozoja të ndiqim një kronik me një deklaratë që ka bërë kreu Partisë Demokracia Sociale zoti Pascal Milo, shqetësimi i partive të vogla, të cilat ende nuk kanë parë të pasuruar në punën e komisionit posaçëm të reformës zgjedhore, mandati i cilit përfundon në datën 12 korrik, të adresuar çështjet kryesore që ata kanë propozuar. Madje zoti Milo shkon më tej, flet për një riorganizim brenda për brenda opozitës për shkak se Partia Socialiste nuk përmbushi objektivat kryesore. E ndjekim deklarimin e tij. Pascal Milo, kryetari i Partisë Demokracia Sociale, është shprehur se nuk do të bëhet pjesë e makinacioneve politike që mund të rrjedhin nga një ligj elektoral i cili nuk do të marrë bekimin e të gjitha subjekteve politike. Një gjë është e sigurt, që ne nuk shkojmë më në zgjedhjet e ardhshme parlamentare për të shërbyer të tjerëve, për të dhënë atyre vota që në parlamentin shqiptar të shkojnë kukla, të emëruara nga kryetarët e partive. Zoti Milo shprehet se Komisioni i Reformës Zgjedhore është pranë dështimit. Ai thekson se në qoftë se kërkesat e partive të vogla, ku prioritar mbetet korrektimi i sistemit zgjedhor, nuk do të merren në konsiderat, do të shkohet drejt krijimit të një koalicioni të ri politik. Do të fillojmë të mendojmë për kombinacione politike me spektër të gjerë që do të sillte ndryshime cilësore në politikën shqiptare pas zgjedhjeve të vitit 2013. Milo shpreh kritikat e ashpra në adresë të leadershipit të Partisë Socialiste, pasi alatja politike, pavarësisht se ka mbështetur kërkesën për korrektim kombëtar, nuk po e konkretizon me vendosjen e vetos në punimet e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ka gjasa që vizita e djeshme e ambasadorit të OSBE-s është kryer për të bërë në një krushqi të re politike të momentit fundit, duke bërë propozime që mund të çojnë gjithnjë në një kompromis ku unë do të uroja që Partia Socialiste të mos lëviste më nga pozicionet sepse është duke lëvizur vazhdimisht dhe duke u tërhequr. Ne ja kemi kërkuar vetën Partisë Socialiste, por ajo asnjëherë nuk na ka premtuar se do ta vendos vetën. Ishin këto deklarimet e zotit Milo, pavarësisht qëndrimeve politike që do të mbajnë partitë vogla pranë Partisë Socialiste. Radh parë ju si LSI, çështjen e sistemit, e keni shqetësim që nuk arriti të adresohet edhe në këtë reformë qytetore? Sigurisht, është shqetësim. Thashë edhe një herë, meqense është momenti për të ndërhyrë në kushtetutë, le të zgjedhim edhe një ndërhyrje tjetër minimaliste, thjesht abroguese nga kushtetuta për ta kthyer sistemin në kod, aty ku ishte. Aty ku ka qenë me garancitë e nevojshme etj. Pra, domethënë, duhet ta ndajmë të diskutim pjesa e konstitucionalizmit, mirë është të shpëtoj nga pjesa politike. Tani, a zgjidhet apo nuk zgjidhet sistemi zgjedhor? Kjo është një diskutim politik që për të mirë apo për të keq vazhdon në Shqipëri. Mirë do ishte të ishte zgjidh, të kishte marrë një drejtim disi. Nga ana tjetër, sigurisht ne kemi sqaruar edhe herë të tjera që të jemi të qartë dhe realist që ka dhe interesa politike, përgjithsisht Partia Demokratike dhe Partia Socialiste nuk janë në mënyrë të natyrshëm dhe e diku dhe legjitime, pse jo, që të ndërhyjnë në një sistem zgjedhor që u jep një numër mandatësh pa shumë mund. Realisht, pse duhet ta bënte, çfarë motive duhet kishte? Po ne themi që, ok, demokracia është një motiv. Dakord, po demokracia është kjo. Mirë, nuk kanë dhënë shembuj të kulluar për të besuar që ta bënin në këtë rast. Në këtë sens, them që ka një përplasje interesash. Sigurisht që ne, edhe në emër të interesave, po edhe në emër të një standardi demokratik që ka nevojë për barazinë e votës në vlerë, do duhet bëjë një ndërhyrje në sistem. A është koha? A ka kohë? Ka 1000 pyetje dhe 1000 pikë pyetje.
sigurisht diçka ka qenë dhe mbetet e qartë që vullneti nuk ka qenë. Sepse për të mos e bërë pyetje të lodhshme, sepse vazhdimisht sa herë kam të ftuar njohës të çështjeve zgjedhore, këtë pyetje bëj sistemi. Kanë mbetur edhe dy çështje tjera që kanë bënë me reformatimin e komisionit zgjedhor dhe ankimimit administrativ. Në thelbun e bëj vimësisht të pyetje sepse në fund më intereson produkti. Kjo reform e bën më të mirë të kod dhe i bën zgjedhjet 2013-s paktën e letër më të mira. Po të gjitha zgjedhjet në letër kanë qenë të mira. E para, e dyta, unë nuk besoj se paktën i përkas asaj kategorie që kam menduar dhe mendoj edhe në zgjedhjet e 2009-s kur kontribuoja për Partinë Socialiste, nuk besoj që Partia Socialiste u dëmtuam, po flas si Partia Socialiste në atë kohë, për shkak se u vodhën zgjedhjet. Nuk e kam besuar kurrë këtë tezë. Dhe nuk ka asnjë provë që të provojë që në 2009 u vodhën zgjedhjet. Nuk ka asnjë provë që të provojë dhe nuk e besoj që në 2011 janë vjedhë zgjedhjet. Apo që vjedhjet çuan në humbje. Apo që vjedhjet çuan në humbje për më tepër, që ndërtosh pastaj gjithë alibin apo filozofinë politike mbi diçka të paqen. Kjo është një realitet që ka ndodhur në Shqipëri për fatin e keq. Dhe në qoftë se ky realitet politik ekziston, bëj ligjin si të dush, si ta doj, merr çat dushti, me gjithë ekspertët e botës, mund të thrasim edhe Barack Obama në podoni, ta bëjmë president në Shqipëri, e kupton, në qoftë se është kjo klim politike që ti thuj çat dush, po unë kam hallin tim, këtu nuk ka zgjidhje, realisht. Dhe kjo është ajo elementi i përgjithshmërisë dhe i papërgjithshmërisë politike që për fatin e keq na zë shumë kohë. Në këtë çështje. Kanë mbetur dy çështje ashtu siç thoni ju, që duket të jenë pranë zgjedhjes, ne kemi paralajmëruar. Pastaj bazë të informacioneve duket se po gjendet gjuha e përbashkët për zgjerimin e gamës institucioneve që mund të propozojnë për kreun e komisionit. Nuk kanë gjë të keqe, le të punojmë edhe nëse mendojnë që kreu i komisionit të zgjedhjeve të jep zgjedhjet, hallall e paçin, po kjo është një histori kot. Është në thelb janë disa çështje që ngulen kot në mendje dhe krijojnë një farë ndotje cerebrale tek njerëzit apo jo dhe mirë është të krijojmë herë edhe disa skena higjiene të trurit që të mos ngarkohemi me çështje kot. Megjithatë, meqense është bërë emri i Erben Ristanit, është fokusuar dhe i Sashenka Jonuzit, janë dy kriminalet e Partisë Socialiste, pa çpallur. Thertore elektorale kanë censuruar institucionet. Siç ka qenë Celibashi në thertoren elektorale të Partisë Demokratike etj. Kjo është një model për mendimin tim i dështuar, sepse zgjedhjet 2005 nuk ja dhas, nuk ja hoqi Celibashi Partisë Demokratike, Partia Demokratike e mësoi sot këtë punë. Ne do ta mësojmë edhe Partia Socialiste, që nuk ka qenë as nuk është Erben Ristani armiku apo kriminali i zgjedhjeve, sepse këto janë retorika politike që i degenerojnë njerëzit në mënyrën më të paskrupullt të mundshme. Është një politikë e dështuar në ekstrem, ku tu nuk shef përgjegjësinë tek vetja, nuk shef se si e majta është shpartaluar prej vitesh në rezultate zgjedhore për shkak të përçarjes dhe nuk merresh me zgjidh problemin tat. Andaj nuk do të thotë se politikë të dështuar, madje sukses politikës që e arritur të targetojë individin për të regjia nëpërmjet perceptimeve. Regjia skenike është një shkencë në zhvillim, sidomos në vendet në zhvillim. Regjizorat ato që bëjnë ato magnetoskopët, ato pultet, ato gjërat janë shumë interesante sot. Por çështja është, nëse do të flasim drejt, ti themi trot gjërat siç janë, kështu është. Pastaj, se si e bëjmë makiajin dhe se të cili parukjer rregullojmë floket, kjo është një histori tjetër. Edhe këto duhen, po jo, nuk janë të rëndësishme. Zotë Manjane, unë ju falenderoj që ishit në studio për këtë bisedë, e cila pavarësisht se u merrni me politikë prej kohësh, vijon të mbetet dhe më vjen mirë për këtë në binaret e një diskutimi ligjor, të një njeriu të ligjeve. Është një lajm i mirë në fakt, sepse i gjithë edhe diskutimi për këtë çështje ka hyrë tashmë në hullin parlamentare. Dhe kjo është mua ne kam kënaqësi sepse ajo që ne deklaruam, dhe kështë e bërë në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, them që të paktën kemi shërbyer për të koaguluar diçka konkrete në një procedurë parlamentare. E uroj që temperatura ndetë në 6 gusht tjetë e tillë që ta lërë të freskët kokën e ligjvënësve shqiptar për të marrë vendimet më të mira. Zotë Manjani, ju falenderoj për presencën në studio, uroj punë të mbarë. Ishim me zotin Ylli Manjani, sekretarin për çështjet zgjedhore në Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe zëvendës ministri i transporteve në qeverinë shqiptare, në fakt në cilësinë e parë të tij për të shpjeguar këndvështrimin e forcës politike ku ai aderon lidhur me çështjen e imuniteteve për dhe reformën zgjedhore.